Përshëndetje të dashur miq, mirë se keni ardhur si çdo të shtunë në emisionin Paname Nishan. Një emision tashmë që trajton gjithfar temash, shqetësime nga më të ndryshmet, histori nga më të ndryshmet, por njëkohësisht histori interesante dhe të lezetshme si për ne, ashtu dhe për publikun. Interesante, interesante. Kush? Interesante, interesante për... Ok, pra, si që kuptuat, me mua në studio është Zoti Surrel, kandidat për kryetar bashkije në Tiranë me firmën e Gazbardit. Pra ju jeni nga PD-ja zyrtare, apo jo? Jo, shikoni, nuk kemi firmën e Gazbardit. Ata janë thjesht mbështetës si temi, sepse nuk me lejonin të kandidoja pa firme, kupte? E kuptoj. Na tregoni, Zoti Surrel, kush është arma juaj? Arma ime është që unë të shi të dali derë me derë. Këpëtën, shpi me shpi, edhe dhe ju them njerëzve, o me hëngëshi zemrën. Më falë një për më shkohë, nga trojë një pak edhe në sloganin dhe këngën e pësës, edhe ata e kanë një këngë të tilë. Shikër, si këtu nga trojë gjenë, këpëtën se njerëme, sepse kjo është qëllësi im i suksesin. Në qofë se ata të delin me sloganin, ju hëngëshi zemrën, këpëtë, lali heri u e ha zemrën aty në atë ngellin pa zemrë. Për sa të shkoj unë të them, o me hongë që zemrën edhe duke të zemrën për sëri. E kuptova, tëtë interesante, kjo është thatë, Zoti Surrel, por nga tregoni diçka më tepër, a keni ngritur ju një shtab për këtë qëllim? Shtab, për. Shtab. Më fenë, që e shtabi? Shtabi është pra... Disa njerës që të meren me agentën tuaj ku do të shkoni, si do e kenit programuar ditën, që do të bëni. Përësimi, kam kriju Bill Speaker ishtë me këte, kam gritur një podcastile. Podcast? Ti e birama? Shefi Kryeministri ka bë podcastile? E çuditshme, por po. E që me mirë atëherë, se këm për t'i fërë, ku i që ti leket këtë dalaj me e gjiu që hapi këte? A, shumë mirë. Ja një pyetje që na e nxorët pikërisht ju. Ju ku i gjetët lekët që hapët në podcast? Se duhen kamera, mikrofona, kufje? Për që e thëmi, për me telefone, mi me telefone. Këmptimin dhe të mëmë fiqës. Mëmë fiqë, me thënë gjithën, është shtylla e fushetës time. A jo, shkurt me betit është stativi im. Si stativi juaj? Stativi im, për e jo dhe maj telefonin unë dhe flesë. Edhe do ju të regën njëzve rrugën e duhur. Do të flasë njerëzit për të vërtetën në rrësirën e këti realitetit të manipuluar nga lali e rioni. Interesante shumë. Mirë, të kalëm në një tjetër pyetje. Përmi, një sekundë, për e reklama nuk bëti? Se ka gjyshërë që për flasës ke futës një reklam, një paspësër që ke lëni. A që shkoha që ke një dispozicion, unë i apë dhe gjithmonë reklamat pas emisionit. Por, të vazhdojmë në atë që po diskutojmë. Pe. Si do i bindë një u elektoratin tuaj, si do i merë një votat, sepse nga exit pollet që janë bërë, ju dili as me 0.01%. Që gëllatë, si i besojnë, shiko, këto janë propaganda të manipuluara nga lali eri dhe i dirama, këpëtën, sepse këshu e bëjnë këto, këshu folin dhe për atë të kërliqin, për ati duhet ti këtë humbër firëzemër një kefen, për që duhet vegla tjetëri ti me vla, për shifë me veglën tate aty, që mi këpër qikoj veglën ti me, që të fatë për mu? Për më dhjenë keq me zë, për kjo është një gjë e pëndeshme, këpëte? Më falin, të vini nga një instrumente muzikor, dini? Për si si bimi? Vërtet? Bimi! Kuj? I bi të arabuk, të bëj hip-hop me të arabuk. Vërtet? Për si mi? A mundeni? Për për tjetërmi, ja? Hajde. E këm të arabukën të? Bravo! Si fantezën më afrërë, si vampirinë për filma, kërko jetën të mamarës më të puthur e me klisma. Au! Se pikën rëtën në përfaqë që ti nuk do të bishë për mua, dhe të zemra për më qarë ti vampire i për mua. Because I love you! Se do ti më hunen, arën që ti da bërë, kokën nga paset qëtë, e në një hek pëndosh. A kjo pëndimi jytë të bëri monotone, është ti vërsi në dashurit të jish një alë kapone. Shumë e bukur, për një moment më dukë si ata që dalin për Bajram, për Ramazan, me Daul e në rrugë, por... Për që e si të thëmë për kjo këngë të nge për pjeqimet e këngës mi, ja ke për të përmë 15 maj rezultatin. Dakord, me qënë se jemi dhe drejtësën të emisionit, qëfar keni për t'i thënë shikuesve elektoratit tuaj? Te kamera, me lamë të kuqe, gjithmonë? Për tjeti. A, Milet! Me vëtëni mua!
O me hëngë shi zemrën! Unë jam një nga ju! Zoti Sporel, më falë, që pra po bëne? Kënë të prejnë për posterin. Ah, okej. Okay. Ishi me kandidatin e bashkisë për Tiranën, zotin Sporel. Faleminderit. Faleminderit ju. Okej, okay, mbaroj. Zoti Sporel, mbaroj. E? Lironi, mbaroj. E, mbaroj? Mbaroj, po. E, shumi. Shi kënë të shi. E kështë në diqka me sjarë. Se unë i di shumi që të kundështarët e me politikë, dhe kepin të pika ime me dëbët. Din që të bëjë dhe një pyntje. Hmm. Ti bëgjaj? Po. Bëgjaj? Qike, a do më të është me mua se për fushet pas të të këfi prapë. Jo bëgjo, për i kom shumë i natë këtë parullën e këtyne. Kur më mbrepe dhe vetëm për para. Dhe unë duhet të ahirë të slogan. Sepse slogan i imë është një apara, dë mbrapa. Se duhet me i këfi kokën kënjë i dhe mbrapa, e kuptojnë ti? Falë, po pëse duhet të syrë kokën mbrapa, se s'po kuptoj? Me zvinë e njënit në kabinet të dyve. Që gëllëti që... E ti se të fërte këpë më këshu, jam për fundëmi. Ke për të shkri gjithë në të të qeshë. Bravo. E në ditë. Në knaqët. E, shikëtë e një. Dë më të është, apo të vishë mu i me qira? Më falë. Po është të parim që duhet t'jesh budala ose trap për qënë kandidat? Sigurisht! E po ju, me sigurit dhe fitoni që të këtë budala dhe trap. E po, kësa e them politikun!